Bloku i Bashkimit të Qendrës së Djathtë, zonjës Merkel dhe Socialdemokratët e Qendrës së Majtë radhiten pranë njëri tjetrit në anketime, të pasuar nga afër nga të gjelbrit ambientalistë, të cilët gjithashtu synojnë të marrin drejtimin e vendit. Kancelaria Merkel njoftoi në vitin 2018 se nuk do të kërkonte një mandat të 5-4 vjeçar. Njoftimi udhëheqësesh me gjermane çeli një seri garash të brendshme politike, që përfunduan me partinë e saj duke propozuar Armin Laschetin, guvernatorin e rajonit Nordrhein-Westfalen, si kandidatin kryesor. Por shanset e zotit Laschet ranë muajin e kaluar kur rajoni i tij u godit nga përmbytjet vdekjeprurse dhe 60 vjeçari bëri disa hapa të gabuar, si e qeshura në sfond gjatë një fjalimi të zymt të presidentit Gjermanisë dhe hezitimin në reagimin ndaj ndryshimeve klimatike, të cilat ekspertët thonë se i kanë bërë më të mundshme katastrofa të tilla. Të gjelbrit panë që kuotat e tyre u rritën në prill pasi nominuan 40 vjeçare në Annalena Baerbock si kandidatën e tyre për kancelare, me një paraqitje të qetë ndryshe nga rivalet e saj. Por edhe kjo nuk zgjati shumë. Mungesa e përvojës ekzekutive të zonjës Baerbock dhe debati mbi plagjaturën në një libër që ajo kishte shkruar shkaktoi rënien e mbështetjes për partinë e saj. Ich bin ein alter CDUler, ich werde aber keine CDU mehr wählen. Jam një mbështetës i hershëm i CDU-s, por nuk do të votoj më për ta. Është e pamundur me një njeri të tillë në krye. Nuk mund të votoj as për të gjelbrit. Gënjeshtra dhe mashtrimi nuk bëjnë për mua, thot pensionisti Lothar Wirth. Was wollen wir damit? Anketimet e fundit nga transmetuesit publik ARD dhe ZDF tregojnë se pak votues duan zotin Laschet apo zonjën Baerbock për kancelare, duke rritur nivelin e vlerësimit për Olaf Scholzin, ministri i financave dhe zëvendës kancelari i Gjermanisë, dhe për partinë e tij socialdemokrate. Ish-kryebashkiaku i Hamburgut dhe ministri i punës dikur njihej për atë që kritikët thonë se ishte zakoni për të përsëritur shpesh të njëjtat fraza, pavarësisht se çfarë pyetje i bëj. Ja, Herr Scholz ist sicherlich hat im Moment den Rückenwind, ja, und Zoti Scholz ka shanse të mira tashmë. Do të shohim që në debatet e ardhshme televizive kandidatët Baerbock dhe Laschet do të mundojnë t'ia kalojnë, thot shkenstari politik Zons. Dass die anderen beiden Persönlichkeiten Rishtazi 63 vjeçari ka theksuar përvojën e tij të gjatë në qeverisje, duke shmangur me shkatësi vëmendje mbi krizat si përmbytjet dhe Afganistani, ku Gjermania si vendet e tjera po përpiqet të evakuojë qytetarët dhe aleatët e saj pasi u zu në befasi nga marrja nën kontroll e talebanëve. Socialdemokratët kanë përfituar nga kjo me një anketim këtë javë që tregon një epërsi të vogël ndaj bllokut të Bashkimit, avantazhi i tyre i parë prej shumë vitesh.